Të nderuar televizikues, mirë se vini në Sllogan. Kemi të ftuar në emisionin e sotëm zotin Asti Hanxhari, kryetari I shoqatës së gjuetarëve për Durrësin. Zoti Asti, faleminderit që pranua ftesën time. Faleminderit edhe juve që më ftuat për të dhënë një intervistë lidhur me gjuetin, sepse është një problem që neve na shqetëson se është basardu. Në traditën e gjuetarëve shqiptar nuk ka qenë kjo që ka arritur sot. Kuptohet, ju e keni marrë seriozisht edhe ju falenderoj prap për këtë mbështetje që na boni. Edhe para dy javësh ju e pat vetë që ne bëm një morëm një mas shumë të fuqishme. Po, pikërisht hidhemi në një aksion që ju ndërmorët bashkë me policinë pyjore, policinë e shtetit. Patjetër se në Bishtkamës, në komunën Katundi I Ri. Shembët vendqëndrime të gjuetarëve që ushtojnë aktivitetin në mënyrë të palishme, të palicensuar. Palishme dhe janë janë makinacione që dëmtojnë gjuetin dhe në... Qfar ndodhi konkretisht? Qfar shëmbët? Që ta kuptojnë dhe shikusë e të konkretisht ne prishëm vend maskimet e gjuetarve që I shërben gjuetarit për të vrarë rosën ose çdo lloj shpendi tjetër në mënyrë të pa besë me fjalë. E vetë I maskuar, ju e pat vetë me fjalë se aty kishte nga ato që ne I kujmë usheza, edhe për të netë edhe gjithë natën, deri me ngrofje, me bomb lagazi me vete, gjë që e dëmto shumë gjahun, sepse përdorin dhe mjete imituse, përdorin edhe ndryqus, kur rosa bjen uj, atë e vret shumë kollaj, sepse tjetëri I ve projektorin, edhe verbohot, edhe e vret, po e vret, po e dëmton jashtë masë shumë. Po, zoti Asti, për të arritur në këta aksion, kaq të madhë që ju bët për rrethin e Durrësit, pra shëmbjen e këtyre vend qëndrimeve të palishme që zhdukin barbarisht shpendët. Si arritën në rezultat që ju duhet I shëmbni, ishte ndodhur një masakër më parë, pra ishte vërë një diçka në gjuetin, në sportin e bukur gjuetis, po dominonte një gjuetar jo I ndërgjeshëm, jo I sinqert, për të gjuetur me korrektes, ashtu si që ushtrohet ky sport? Pa tjetër. Po thuj se për dalë jashtë kontrolit ka disa vite. Ne këto aksione I marim her mas here, me mbështetjen e DSHP-s me ndërmarrje shpirtërore, se ato janë ekzekutive, me fjalë, se ne jemi shoqat, por ne kemi një kryesi shumë perfekte që her mas here organizojmë kontrole për gjuetarët e palishëm. Edhe ju e vete patë atje që se ditët e javës janë në kalendar, gjuhet vetëm 3 ditë një javë, gjuhet të premte që të ndjelë, me qëllim që shpendit të gjejë ditë pushimi, që ditët kur është saktu për gjuhet, edhe gjuetari që duhet të gjuhet, të arrijet e atë që mendonë për shumë, të vrasit diçka. Ju kishit konstatuar që gjuhet dhe në ditë që nuk lejohet? Po, gjuhet edhe në ditë që nuk ashtu, edhe ne u detyruam, për të disa dhe nëherë e kemi prishët e, po nuk e një kënë ju me filmim, kanë qenë të tjerë, edhe pat vetë me I fjallë, që ne I prishëm të ushjeza, me qëllim që gjuetarët të marin masa, të bëjnë ushjeza portative, për shemull, të bëjnë një ushjez me një rjetë, jo si kjo, se kjo është vetëm veshje, por edhe kjo është shërben për maskim, edhe atë të zmontojnë darkët të marin me vete, por ama ato tre ditë që gjuhot, jo ditët gjithë ditët e javës. Se nëse do gjuhet gjithë ditët e javës, kuptohet me fjallë që shpendi nuk zë vend, vetëm I kalon fluturim edhe nuk zë vend fare në teritorin e Shqipërisë. Për të arritur dhe këtu, mediat shpesher kam bërë publike dhe masakrat të më dha të gjuetarve që vinë nga bashkimi Europian, nga vëndet bashkimit Europian, në vëndin tonë të cilët kanë bërë një masakrat të paparë në bishpendet që Qyvetarët shqiptarë nuk I bëjnë. Kemi disa foto këtu, po mund në e tregoni. Kjo është e vërtet. Këtu për shumë. Këtu janë gjuetarë italianë, të cilët gjuhojnë në mënyrë të pa rregullt, edhe thonë që si në Shqipëri nuk ka vend ma liberal. Këtu mund gjuhot të vratë qëfar dush, sa të dush nuk të thotë kush gjahë. Sa vjetë për parë ka ndodhur kjo masakrë? Kjo është gjuhojtë këte dimër që është. Ajo foto që keni juve, ajo është një italian nga Sardenja, që është përkrahur nga një shqiptar këtu në mënyrë private, jo në mënyrë të liqme me... Jo institucionale, pa tjetër, me I fjellë në përmjet agjensive, për ka arsimi kështu, edhe ka bë deklarat që thotë
atje unë nuk mund të arriti vrasto për shumë vite. Kurse këtu i vetë për i natë. Dërko kjo foto tjetër? Edhe kjo është për vrarë për i zime atje është rosa. Rosa. Mje për të vrasë është ka i rosa në Itali. Jo qiptën që se shef më me sy, se kap më me dorë. Po nuk ketë mund dënohesh edhe me mund ligjesh penalisht. Këtu janë mbi 100 krenë rosa. Dhe në qëfar zone janë gjuhet? Në këtu e në zonën e Lezhës, në mjetë Lezhë e Shkodrës. Diku aty nga, që i thonë, nga rovë dhe onë, Velipoja. Po, ju e keni bërë publike këtë fakt? Ne këte e kemi bërë publike, por deri dje nuk nga kanë digju kush, edhe kemi fatin e mirë që kjo qeveria e tanishme me Ministrin e Mjedisit Lefter Kogo, neve mendoj që po na mbështet fort, sepse po na ndigjon, se ne para pak ditësh, kemi depozitu të gjithë dokumentacionet nga Federatë e Gjuetarë e Shqipërisë. Më thatë që keni bërë dhe një takim me zëvendës ministrën e kuadrit. Me zëvendës ministrën. Dëshira e gjithë gjuetarëve që adherojnë, jo vetëm në shoqatën e gjuetarëve të Durrës, por të gjithë Shqipërisë, a është kjo që të bëjmë një gjueti të lishme, të rregullt? Janë shumë mbështetës, sidomos, vetëm Brezeria është ai që shkatërron se ju barbarisht këtë e zhvillon këtë lloj sporti, se gjithë gjuetarët të pak të moshuar me fjalë që kanë arritë edhe kohën e përpashme që mos u ktheft më, don, po disiplina ka qenë shumë e rrëpë. Kemi një foto tjetër, lutem argumentoni pak. Edhe këta janë të gjithë gjuetarë italian? Po, këto janë gjithë gjuetarë italian, edhe këto janë kap në mënyrë ilegale, jo me agjensi. Po edhe sikur tjetë me agjensi, sikur tjetë me agjensi, pra për shkelje. Një shdo kushti teknikë, një shdo regulli të gjuetis, me fjallë, se të vrasë është kaj shumë rosa, kuptohet me fjallë që vetëm për biznes mund t'i vrasësht, nuk mund t'i vrasësht. Një nga elementet e gjuetis palishme, si shme të reguat dhe pak më parë, është dhe kjo aparat. Qfar është kjo aparat? Si funksionon dhe pëse është i palishme? Kjo aparat është i palishme, se në gjithë Evropën, kjo është i ndalum prodhohat andej, edhe përdore vetëm Shqipëri. Qfar ndonë në kjo aparat? Po të ndikjo është kjo aparat. Po të ngrejnë një lartë atë pjesë atë? Jo, s'ka problem fare. Kjo aparat për shemë, kjo është një imitus shpendi, që kur kalor shpendi, në atër, këte për shumë dhe monton, diku me i lagun ose me i fush, kjo është shpend shtektar që aderon, që kalon një pjesë të... Po, mund të astakojmë, po, dhe të komentojmë më pas. Për një ullës e... është i ndaluar në gjithë botën? Në gjithë Evropën, paktën, kjo është ndaluar në mënyrë kategorike. Udonë, sepse kjo e genjen shpendin edhe ullët tuf si që është. Për tuf, kjo lëj shpendin për shumë, vjen në prill, këtu gëne, shumë zohët këtu, edhe në shtator, vazhdon, emigron prapë për në Afrikë. Pra, tufa e shpendve joshet nga kytingull dhe afrojët nga kytingull, ullët vritën 700, mund të shpëtojnë 300, që shumë zorë për të ështu, si do mos vitet e fundit ka marrë një përdërim shumë masiv. Po, një element tjetër i pali i shmërisë është kjo projektor? Edhe kjo është shumë i damshëm, sepse... Për qëfar përdoret, dhe pëse është i damshëm? Një gjotar për shumë, si do mos kjo qëfar është lepër i shumë, në për djerë, në për livadhe, nëse del në për livadhe në atër, lepër i del për të kulot. A i fap, njeri rrime këte, tjeti ma qiftë të ndorë, fap ja ve lebri te edhe e verbon. Lebri ngellet. Dhe këtë mënyrë është vrasja e sigurt. Një kosisht edhe rosën e vrasin këshu shumë kolaj, kupton? E vrasin po në këtë mënyrë me i fjallë, me këte projektorin me i fjallë, kupton? Njeri ma projektorin, tjeti kap qiftë të ndorë. Edhe rosën në kap të shkoj. Kjo projektor e verbon? E verbon. Është një nga mjetët që mund të favorizoj gjuetarin dhe dëmton shpendin. Po, të flasim pak për personin tuaj. Kur ju ka lindur pasioni për gjuetin? Keni një qifte profesionale këtu? Po tjetë për të folë për mua, se më mirë me thëmë për familjen time, në une gjuetin e kam trashëgim. Të pak tënë dhere kë gjyshi imi i fjallë. Babajnë e kam pas një nga gjuetarët e mirë të Durrësit, më së flasë për qeqallarët e për këto, se këtoat mi i fjallë, për them trashëgimni dhe thotë se kam pas e gjagjajnë shumë gjotarë, babajnë e kam pas një nga gjotarët e mija, e së shma të shi. Unë kam të dy qonë, të dy gjotarë e kam, këshu që ne kemi të rashgjimni gjotinë. Mba nëndë qiftën e parë që keni dalë në gjotit? Qiftën e parë, përdojshë edhe bisha, për është një armë që e maj vetëm për relikët, se nuk hymë punë ma. Nuk hymë punë, është një armë
jo me ta pa kush në dorë që është turp mi fjalë, po mua më mendja sikur nxjerrësh tani me gjujt me atë nuk mund ta përdor më asaj. Dhe vendi që keni dalë për të parë për gjujti sportive? Unë jam nga i katont. Nga i katont që juve keni shkelë dhe keni ardhur dhe na keni bë kronikën, filmime dhe kronikën para 2-3 javësh, nga i fshat jam, nga Bishkamza. Edhe kam filluar që fëmijë, kurse Gjuetar me leje më bën vitin 74, kur me leje, me arme, me fjalë, në vitin 74, se kuptohet që arma do një leje nga policia, pastaj këto institucionet tjera shoqënore që janë këto, shoqatra këto, janë pak më mrapa. Pra dikur gjuanin me çifte, tani ka armë teke, qarë është kjo armë që kemi përpara, me nga shpegoni vjeni i fushës. Kjo është i armë, po themi se, të shti ka shumë armë, po kjo është një nga armët e mira që ka hynë Shqipëri. Fabarm, kjohët, Benel, tipi fundit, është me 5 fyshek, në gjysë automatike, e mush i herë, edhe kuptohat me fjallë që, vetëm lujë gishtin dhe bam, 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 dhe se mërë fyshekët. Po, gjysë automatike. Gjysë automatike, është armë shumë speciale, po si kjo ka gjithë Shqipëria se kuptohat që tani, bol me mëndu dyqanët ose si thush, ato personë që fusin gjithë... E ka asuar me dikur zotë Asti? Mund të ble dikur para 20 vitesh një armë të tjë? Jo, para 20 vitesh nuk bëtë la fare, sepse kuptohet. Unë kam pas, para... Kur kam qenë në punë shtetë, kur i thamë para 20 vitesh, kam pas i rogë shumë speciale, por nuk mund të arrishë të blesh një armë të këtil. Kuptohet. Po, një pytje tjetër të idhemi. Kush ka qenë vëndi me i largët në Republikën e Shqipërisë, ndoshta ju keni dalë për gjuhët i jashtë, unë nuk e di procedurat e punës tuaj, që ju keni qenë, pra që e mbani mend sot e 20 vjet më parë, që ky vend ishte i rrallë, që të ka mbetur në kujtesën tuaj si gjuetar. Të shti, unë duhet të flas për gjuetin, thash, unë për gjuetin mund të flas pandalim, gjueti të kënaqshme, edhe që është për të majtë men, kam hasin. Kam shku nga vitin 94-95 aty, ku kjo gjueti që pretendojmë ne për ato vendalit ishte e pa përfilshme, pa pëlqyshme, se ato zakonisht si tradit kanë që gjujnë gjë në trash, gjujnë derën, gjujnë kaprollën, gjujnë derke lepëri, kurse ne gjujmë shpendë. Atje flanzët për shumë kanë qenë këshu, pa problem. Kurse tani kam rritë puna, vetëm prej gjuetis palishme, ato po thuj se janë drejtë farosis. Po. Hasin e kuksit. Po. Dhe në që fëndë keni qenë, në për malësi, në fushë? Jo, hasin është fushë. Hasin është fushë. Në gjithë malësin e, në gjithë teritorin e Shqipëris, hasin është... është një plaj, apo shumë e të rinjive në detit. Fushë pa fundë, po thuj se. Ose mund themi kodrinore është në buta. Tani më thoni disa fjallë edhe për kontrollet që do bëni në vazhdimësi në lidhje me këto masa që ju keni marrë me dëshirën tuaj në bashkëpunim dhe me policinë pyjore për të eliminuar përfundimisht gjuetin e palishme. Si do të ndihni në vazhdimësi? Ne edhe sot, mjeshtër, morëm një takim me drejtorin e ri të DSHP-s, Durrësit, një djalë i përgatitur dukeshe, dhe kemi lanë për nesër që do bëjmë një grafik pune, ku do përpilohen ditët ku ne do ështërujmë kontrol të herë mas e shumë. Ne kemi mbështetjen patën ashtu si duket edhe të rendit, që do na përkrahen. Mendojmë se ne gjithë dokumentacionin që kemi depozitu për kërkeset ose për forcimin e ligjit në Ministrit Mjedisit, themi se kemi të arritshme. Që mendojmë që gjuetia turistike të ndalohet mës gjuhet ma nga të huj, se këtu nuk ka teritor për të gjujt edhe shqiptarët. Këtu vetëm Durrësi ka 3500 armë. Logaritë e ti teritorin e Durrësi tani, ku mund gjujnë 3500 gjuetarë? Ja dhe 3500 antarë të shoqatës tuaj? Shoqatës tonë. 3500 gjuetarë, pra? Pa. Ne dhe mund të jemi dhe qikë më liberal, të themi ati gjuetarë italianit të vi, po të gjuaj në kriteret që kemi dhe ne, është e parëshme? Ne mendojmë që duhet të ndalojmë në mënyrë kategorike gjuetin turistike. Sepse, nëse ne do arrim të ndërgjëshëm gjuetarin tonë, të vit paguaj kotizacionet, ato lek në e japim pyjorës vetë si shoqat, vetëm mos të dëmtohet në mënyrë barbare gjuetia ashtu si janë pësu pëthujse edhe shqiptarët tani. A të eroni ju dhe në një shoqatë më të madhe pra të Shqipërisë? Ne jemi shoqata ma kompakte në teritorin e Shqipërisë, sepse në Tiranë, që është edhe kërë qyteti Shqipërisë, janë tre shoqate gati thushtë jo
jo kompakte janë të çpërbëra nga njëra tjetra dhe në gjithë Republikën sheqata e Durrësit është renditet e para. Dhe këta gjuetarë të tjerë, ashtu siç na treguat shembullin tuaj, e kanë një pasion të lindur me vetën e tyre, po ka edhe nga ata që kanë trashëgim nga të parët e tyre? Sa keni ju parë? Ka shumë gjuetarë që kanë trashëgim gjuetin, gjuetia tani është vetëm për qef, për biznese bëjnë vetëm ato që demonstrova më përpara, kupton që mendoj që ato do minimizohen ose do ndalohen në mënyrë kategorike, të paktën këshu janë angazhimet e Federatës Gjuetarëve dhe edhe kemi mend se do në mbështesje Ministrinë e Mjedisit, që është primare. Aktualisht në këtë muaj që flasim, në këtë stin, pra është muaj i tret i stinës së vjeshtës, çfarë lloj shpendësh duhet të gjuan dhe çfarë nuk duhet të gjuan, sipas jush, me që ju gjuani me kritere, me ligjet në fuqi? Gjuetia në Shqipëri hapet me 15 gusht edhe maron fund marsit. Me 15 gusht duhet gjuat vetëm kjo shpendi, edhe është një shpend tjetër që unë se kam timituar të regjistruar, që quhet turtulli. Janë shpend shtektar. Hikën ky shpend edhe vjen rosa e re, zogu i rosës që ja quajmë ne në gjuhën sportive gjuetare. Edhe vendet ku rrinë këto dy lloj zogj, këto dy tipe zogj zakonisht? Këto rrinë nëpër Livadë, nëpër Shuk, këto që tham. Do të kjo ka marrë tani, nuk ekziston më fare në turullin shqiptar. Tani gjuhet rosa. Quhet bajsa, quhet lepuri, që është drejt zhdukjes. Këto gjuhën për lagunën e për fshatra, thash edhe i herë, po që se këtu duhet do vete e regullë që ne kemi menduar, shpresojmë shumë, që ne do të arrim të akthejmë prapë dhe i herë fauna, ashtu si që ka qenë më përpara. Po pse keni vendosur ju që t'ja serojmë edhe atyre që pak marim vesh nga gjuhetia, pse keni vendosur që të gjuhën vetëm tre herë në javë, të tre ditë që i thatë ju. Qëfar ndodhë me? Nuk është se kemi shpik në këte, gjithë Evropa e ka këte, bile ne kemi ditë më shumë se sa ato, se ato kanë vetëm dy ditë në javë, kanë qëtu në djelë. Kurse po kjesë shpendi ose kafshë dë gjuhët për ditë, po e themi me gjuhën e thjeshtë, me fjallë me shpreje këshu, nuk e lenë që të pushojë, nuk e lenë që shpendi të zëri vend. Të bëj vend qëndrimin e vetë në atë zonë. Që përderi sa themi që është sport, dhe thotë se me fjallë nuk duhet të ta sulmoj maj shumë sa ne kemi shemull shumë të keqë para 2 vjetër shkurboni i ftofti këtu, erdi një shpend që quat pata, ju e keni një gjutë gjithë, erdi nga Danubje se nga erdi bërë shumë dimër e ne, edhe këtu kanë mërit me gjutë këshu familjerisht në mënyrë jeshë zakonisht bërbare, a e bitë në bërë shpinë sepse ishte... Moti keqja ne e kishte demoralizua, e kishte bëhë këshu. Dhe gjithi kushte më të mirë atë materike? E masakruun fare. Këtu e 2 vjetë për para? 2 vjetë për para. Ju e mbani mend? Po, si se më e mend 2 vjetë para. A bërit një apel këtyre qytetarëve? Herë mas herë e kemi bëhë këto, mi e për thamë që është shumë e zorshme për të ndërgjësu gjuetarit tani, sepse u qëthur vetëm nga gjuetarit turistik. Po, edhe një pyetje tjetër, rruga e fundit që keni bërë, pra në qëfar rrethit Shqipëris keni qenë për gjuheti, me që para 2-3 ditë është më duke që keni qenë? Para 3 ditë është kam qenë në një fshat të lënë, në një fshat që kanë hikë gjithë banorat, vetëm 3 familje ishin në mërturaj të Pukës. Fshati me i thellë që ku vizohet me fjerëzën, po ta kem hartën këtu ta shpjegoj se ku bje, ishte një fshat që kishte... kishte hikë komplet popullësia, vetëm 3 shpi banane ty, kishte gjuheti të knajshme, mirë po vështësia është se atje nuk e ku të rrish një, nuk e ku të flesh, edhe është rruga shumë e vështira, që është nga durë se atje do gjeshtë orë gjutë shkosh. Edhe rrugë jeshtë zakonisht shumë e keqe. E cilat janë bisedat e gjuhetarve kur dalin jashtë qytetit të tyre, jashtë shpisë të tyre, pra si organizohen ju me njëri tjetër? Gjuhetarve zakonisht gjuhin me grupe. Për shumë, unë gjuj me një shok që kam një shok fëmirije, me fjallë një, e kam edhe këmëshi këtu ke shpia vjetër, një ilmi bala, një shok tjetër që kemi gëzim bimi gjun me sekretarin ti me Vasil Aleksin, Lelën, sekretarin e shëqatës, gjotarë Durësit, një shok tjetër gjumë i tjetër, sepse me që gjutia është e pakat, edhe atje ku dëshkosh nuk të takor radha me uknaqë nëse dëshosh 4-5 vetë, se gjuhetit janë dame, nëse dy gjuhë është e shpendin, më të shkosh 4-5 vetë.
po ta gjurë shumë në mënyrë jo të regullt, kur këte e ullë këshumë me imponim. Nëse të shkosh me zagarë, nuk mund të gjurë shumë se 2 vetë, 3 vetë. Sepse nuk është e mjaftush me një dhe nuk ka knajsi. Dhe në ato dit apo net që ju bashkë me shokët, me grupin tuaj, qëndroni edhe jashtë, flini dhe në pyllë, atërës si është kjo misie e gjuetarve? Unë për shemë kam një makinë, përveç kësaj kam një makinë kampri, që është me gjitha konditët mërë, dhere me guzhinë. Dhere ke guzhinë, dhere ke dushi. Ate e marim e vete, sepse bëhet shumë konsum naftë, kuptohet, duhet shkosh me 2 makinë, me 3 makinë, se shpi është për 5 persona, shkojmë për knajsia dhe përdojmë për korç, për shemë, kër shkojmë gjurëm të shkurzën, në 2-3 në vite, kuptohet, edhe flemë natyrë. Ajo është plëcot gjithë konditët e shpisë. Dhe misia e gjuetarve, ndë shumë nga atyre njerëzët të tjerë? Aq e pëlqyshme, sa unë nuk di të shpjegojme, fjallë, sepse nëse do ishën shpijat natë që takon radha për të nejtë në natyrë, mund të fleshët 2 orë parë, kurse atje kalon dhe në 12-1 natës, të bom më abet i marim gjitha shpenzimet i marim e vete, të thash e i kambri ka me deri ke frigoriferi. Shku që jo gjithë gjotarët i kanë këto kushte, por shumica gjotarët tani në Shqipëri, janë të kompletum në mënyrë shumë moderne. A ka gjuetarë që flenë me qadra, diku në malë në pyrë? Ka plotë, edhe ne kemi qadra. Edhe ne kemi qadra, për shumë t'jumë, kur së është nevojshme 2 vetë kemi qadra, qadra ne i fëtë për, e kuptonë t'i, për 3 minuta, qadra për t'ative të cilët i kemi marë nga jashtë. Gjuetia është një sport jeshtë e zakonisht i veçantë. Nuk mund bësh këtë do t'a pëlqej gjuetin, pose pa dhe pasion ose si unë që e kam të rëshgjimni, por flasë për personët që janë të lidhër ngushtë me gjuhet ti. Po, zëti Asin, në fund e emisioni tonë, këtë quhet emisioni Sllogan, kene ju një rezume të gjitha saj që ka folën bashkë, një slogan për gjithë të biset që bën bashkë, kene një apel? Unë do t'ju thoshe, do t'ju falenderoj shumë, do t'ju thoshe ju e që ju falenderoj shumë për pranin edhe për që na keni ndjek në gjitha kërkeset tona, edhe mendoj që të boni vazhdimisht unë për vete sahirë që të shof të arsyshme që do të bëjmë kontrole, do të shtoj, do një oftoj. Edhe për gjuetarët që duan të gjuetarët në mënyrë parishme, kemi një apel? Ju bëjthire të gjithë gjuetarët të Shqipërisë, të Durësit, po e po, që të mundohen, të disiplinohen dhe të futën të mamë ashtu si që ka Evropa, bënë dhe gjuetarë shqiptarë, sepse gjuetia nuk është për nevoja jetike, për është vetëm për sport. I bëjthirë gjithë gjuetarëvët të plëcojnë të gjitha kërkeset e shoqatave si mas uzimet Federatës Gjuetarës Shqipërisë. Ju falemderit shumë, na keni shërby edhe mendoj se falemderit. Nuk ka lafe tjera për të thanë. Falemderit për pranim të uaj në studio. Të nderuar të lishikues, këtu i vjen fundi emisioni Sllogan për ditën e sotme, miru pafshim të jente në ardhshme.